aty ku vetëm pak minuta më parë kam mbritur së bashku me presidentin e Birrës Korça zotin Irfan Sembelliu, edhe gazetari I njohur, gazetari Milaim Zeka, I cili do doja në fakt ta shkëputja në këtë moment nga bashkëbisedimet dhe nga trokitjet e gotave me miq dhe të afër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Zeka, hera parë që vini në Korç? Jo, në Korç kam qenë 10 herë. E kam përcjellur gjithmonë në Shqipërinë për radio televizion suedez, gjithmonë kam qëndruar në Korçë. Për mua qyteti më I dashur është Korça dhe Prizreni. Keni qenë më herët në një festë të tillë që është organizuar në Korçë? Jo, te Birra Korça për herë të parë kam marrë në festë. Dhe është diçka jashtëzakonshme që kjo birë që prodhohet nga viti 1928 na ka lidhë të gjithë shqiptarve dhe duke pas parasysh që mendjet më të ndritura të kombit shqiptar kanë mësuar në Korçë, unë mendoj që Korça duhet të jetë ai strumbullori I bashkimit të kombit shqiptar. Dhe është për keqardhje që disa çarçe antishqiptare I kanë dhënë ngjyra politike kësaj feste kaq të madhe. E kam fjalën për një këngëtar serb për Bregovicin dhe po flas duke u nisë nga fakti se unë jam pjesëtar I luftës, e kam familjen e vrarë, nënën e kam të zhdukur dhe mu nuk më pengon që në një festival tillë nuk më intereson se kush është I ftuar. Më intereson mi po këta shqiptar nga gjithë bota që po festojnë bashkë. Dhe kjo duhet na bashkoj. Ne duhet flasmi për gjërat që na bashkojnë, jo për gjërat që neve na ndojnë. Sonte kur ne po flasim këtu në Kosovë është një band serb shumë antishqiptar duke dhënë koncert. Dhe kur nuk kemi se çfarë I bëjmë gomarit, zakonisht e godasim Samarin. Që që edhe njëherë falinderit shumë dhe jam I impresionuar nga kjo fest kaq madhështore dhe gëzuar me birrën Korça, që është një birrë që vërtet ka shije fantastike. Ju bëft mirë, kjo do të thotë që do të qëndroni dhe në ditët në vijim, deri në ditën e diel, kur do të jetë dhe koncerti I artistit serbo-kroat Goran Bregovic? Une për fat nuk do jem atë ditë, por gruaja ime nga që po e shijon birrën Korça, si duket është ridashuruar në mu, po I dukem njëri tjetër, dhe jam bashkë me familje, jam edhe me gocat, edhe jam me nusën, edhe po e takoj presidentin e Birrës Korça dhe gjithë këta meqë, shu që jam shumë I lumtur që jam këtë fest. Kjo do të thotë që dhe në festat e të tjera do të rikthehen një sërisht? Po në besoj që Birra Korça duhet vijë edhe të bajë një fest në Prizren, bashkë me Birrën Tirana, dhe si që kam dëgju nga lajmet, duket që do kemi fest edhe në Elbasan, por pse jo dhe në Tiran. Por në Korç ju premtoj që do vi në gjdo fest, në qoftë se ne shkojmë në Mynhen për shemull, për festën e birrës në Myni, pse të mos vim në Korç. Sot kam qenë Voskopoj për shemull, jo më fashionu. Nuk ashtë era parë, po kam që disa miqë francezë në Voskopoj edhe jo në fashionu. Falënderit shumë. Në fakt, unë shoh që jeni përkra presidentit të Birrës Korça, ashtu siç e tha dhe ju zoti Irfan Sembelli. Zoti Sembelli